Përshëndetje të gjithëve, jemi në sesionin e 7 të rjedhës së Bootcampit. Në sesionin e 6, në sesionin e kaluar, kemi përfundu pjesën kapitullin e stilizimit të tekstit. Sot do të fillojmë me material të ri. Për sot nuk kemi pas feed specifike cilën do të prezentojmë para juve. Ka qenë punë individuale për çdo student, unë paraprakisht i pash qka kanë punuar, tash do të vazhdojmë direkt, do më thonë, me ligjerim. Okay? Sot do të vazhdojmë për kutit apo boxes, tek cilat do të shohim disa veti, disa mënyra se si bëhet stilizimi, edhe unë vlerësoj se kjo pjesë është më e rëndësishmja për ta kuptu, në mënyrë që t'jeni në gjendje të krijoni website-et e juaja në formën më të bukur. Okej? Okay? Kur kemi folë më herët, tek pjesa ku i kemi spjegu tagun div, kemi thonë se është një tag i cilës shërben për t'i grupuar elementet që renderohen blok. Do me thonë, edhe gjithashtu edhe divi është element i cili kur renderohet në browser është blok. Do me thonë, pavarësisht sa e ka madhësin, ai e rezervon të gjithë gjatësin e dritarës. Nuk ka elementet cilët reshtohen pas ti. Tash, do të shohim se si bëhet regullimi i madhësis së divit apo të kutis, kontenjerit si do që i thojmë. Në këtë rast, në këtë shembull specifik, shohim që në këtë pjesën këtu kemi shumë thjesht. Një div dhe brenda ti kemi një paragraf, një resht të sprazët, edhe një link. Paragrafi ka një përmbajtje kështu të parëndësishme, nuk na duhet e kemi vetëm për demonstrim, edhe e kemi një link me titullin Read More. Unë, për mes stilit që është internal, do me thonë në vetë HTML dokumentin, kam definuar një regull të rej, e cila është një klas me emrin content, e cila ka gjatësi prej 600 pikselave dhe gjerësi prej 300 pikselave. Dhe një ngjyrë spondi ashtu si lloj e verde. Tash, ne do të shohim një shembull të ndryshëm nga kjo, mirë po që e spjegon konceptin e njëjtë. Unë do të mundohem ta bashkoj dritaren e kodimit me atë të pamjes, të e krijoj një file të ri, .html, dhe do të vazhdojmë tutje. Nëse këtu e baj refresh tash, e shoh që e kam filin, shkojmë tutje. Gjenerojmë një dokument HTML me përmbajtjen bazike, edhe e definojmë një div me një klas box, për shembull, që brenda vetes ka një titull të nivelit të parë, le të themi welcome, një paragraf me një tekst Lorem Ipsum, edhe një link, le të themi, që nuk dërgon as kund, dhe që shkruan read more. Ok, e bojmë refresh në browser, dhe shohim që e kam këtë pamje. Nëse e shtypi inspect element, shoh që në body e kemi boxin, do më thonë divin me klasën box, e kemi një titull të nivellit të parë, një paragraf dhe një link. Ok, po e stilizojmë pak, mundem vetëm box, mirë po mundem edhe div box. Edhe tash, më falni, nuk e kam brenda style tagot, edhe style, div box, edhe për shembull një width prej, ku ta di, 320 piksel, height 320 piksel, edhe një background color, çfarë do? Dhe tjetë për shembul kjo. Nëse shkoj tash dhe e baj refresh,
E shoh që kutia është prezente, do me thonë nuk është më si ishte më herët, do me thonë prej skaj e më skaj pa ngjyrë të sfondit, mirë po është ashtu me ato veti të cilat ja kemi definuar. Okay? Qojmë tash që ka ndodhë nëse e menjanoj këtë regullë, këtë veti, nëse e fshi ose e komentoj. Çka ndodh këtu? Kush tregon? Çka ndodh në këtë pamje, nëse e largoj këtë vetin e gjërsisë? Do me thonë kjo background color zgatë, do me thonë. Hajti ju e këtë kejtë, do me thonë Sa vetë, zgjatët? do me thonë Deri dejnë për poshta? 100%. Deri Po, poshtë? po, De, besoj. de, deri poshtë apo e kundërta? Unë mendoj deri ku ka shkronja, qa që e bënat, hajte. Qashtu, do me thonë, vjen deri dikun që tu, ku po e lëvizi kursori. Po e komentaj këtë. Shohim që vjen diku deri këtu po thash më herë. Çka do me thonë kjo? Kjo është njëjtë, si kur me janë shkalu komplet, si kur se me i thonën hate auto. Për shkak se kjo auto është vlera e para definuar. Ose default vlerë për hate. Çka pithojmë na? Pithojmë përcaktoje gjërsinë automatikisht. Sa është automatikisht, do me thonë sa ka përmbajtje brenda. Nëse i shkon ma shumë përmbajtje, normal, shkon ma poshtë, ajtë sa ka përmbajtje. Mirë po nuk zgjatët ma shumë. Nëse i them hejt, le të themi 800 piksel, e shohmi që, vetëm se këtë ta komentoj, për shkak se rregulli i fundit merret, unë ose po e kaloj lartë, ose po e komentoj jashtë. Ja e shohim tash, është 800 piksel. Po e kaloj edhe një herë kështu, edhe kësajt po i them të jetë komplet të reshti i komentuar. Ja kjo është sa i përket gjatësis dhe gjërësis së kutive apo boxes që quen në anglisht. Shkojmë tutje. Të shohim tash çka kemi të radhës. Ekzistojnë edhe disa veti tjera, të cilat mundemi me definu në CSS. Do me thonë është gjatësia minimale dhe maksimale, dhe është gjërësia minimale dhe maksimale. Ta shohim çka janë këto dhe pse janë të dobishme me i përdorë. Okej, okay. Unë tash këtë po e baj refresh disa herë, e shoh që është e njëjta. Do e marr këtë shembull dhe do e krijoj një dokument të ri min max with hate, që të gjitha le të jenë në një dokument që të kursejmë në kohë. Min max with and hate these boxes. Okay. Këtë po e largoj, e shohim nëse shkoj në failin e ri që e kriova, shoh që përmbajtja tash është kështu, pa ndonjë stilizim. Okay. Tash po i them width 300 piksel edhe height 300 piksel. Edhe po e baj refresh, e shoh që tash është nga 300 piksel, edhe një background color sa për ta dalu, se do me thonë e kemi aq malësi, dhe ja shohim që gjithçka është në rregull. E tash, ti shohim çka do me thonë min width. Le të themi 200 piksel, edhe max width le të themi 300 piksel. 300 piksel është veç masia, ti themi 450 për shembull.
Jashtë. Ops. Jashtë. E baj refresh, edhe shohim që nuk ndodh asgjë. Nuk ndodh asgjë, për shkak se e kemi vetëm se të përcaktuar vitin. Në momentin që unë komentoj vitin, dhe e baj refresh, e shoh që rritet. Sa rritet divi, aq sa ne i kemi thonë që mund shkoj maksimum. Maksimum, kemi thonë se mund shkoj deri në 450 piksela. Nëse e baj këtë me inspect element, edhe afrohem mbi kutin, e shoh që këtu dikon shqipni, ja këtu dikon shqipni që ka shpaqet një kuti tjetër, thot 450 piksela, po? Ndërsa, nëse e kisha rrit këtë, ishte bova dhe ma e modhe. Tash në rastin të unë është 650. Më thonë që kjo është, qka dërë me thonë, me i definu maximum height. Qka është minimum height, qka është minimum width, ta shohim tash, letë supozojmë që këtë e kemi të komentu, edhe këtë e kemi welcome. Shohim që tash nuk ndodhë asgjë, dhe me thonë rrinë në këtë maximum width. Tash po e komentoj këtë, edhe nëse e lo kështu pa width, vetëm se me minimum width 200, kjo e shohim që shkon deri në fund. Çka do me thonë kjo? Tash e shohim. Nëse e shtoj përmbajtjen më shumë, le të themi edhe një herë ashtu si ishte lore mi pëson, edhe shkoj duke e zvoglu, e shihni që, vetëm se tash kjo nuk po më zvogluat mu më shumë se aqë, po e rriti pak. Le të themi, këtë e kemi 600 piksela, këtë e kemi për shembull, më falni, kjo ishte për height, mund tjetë ashtu si ishte, po kësaj po i themi min width, le të themi 450. Jashtë. Për shkak se nuk po më i me zvoglu më shumë se aqë. Refresh. E shohim që shkon për mbajtja duke u zvogluar dhe jashtë një divi ku ashtë, nuk ka dalë jashtë atë dritarës. E shohim që shkon deri në shtashe përshet më shumë më pak se 500 piksel nuk po mundem me e po. Le të themi 550. Ja refresh. E shoh që shkon tutje edhe në momentin që e kalon 550-ën, shipne, shipni këtu numra që shfaqin, në këtë këndin këtu ku po e lëvizi kursori. Shipni numra që shfaqin, jemi 600 e diçka, e kaluam, jemi 500 e poshtë, po shkojmë të poshtë, në më thonë, momentin që unë e mri 550-ën, momentin që e mri 550-ën, shipni deri këtu, e kam divin komplet. Ja, deri këtu e kam divin komplet, është divi komplet. Momentin që unë kaloj dhe e baj dritaren më të vogël se 550, ajo pjesa e mbetur e 550 pikselve mbetet jashtë të dritarës. Ndalë të jo shpjegoj pak më ndryshe. Online, paint, jashtë. Kjo është dritarja, Google Chrome. Edhe, këtu po supozojmë, e kemi një div, le të themi 100%. Mirë po, ne i kemi thonë që min width mund tjetë 550. Tash, në momentin që shkon, dritarja duke u zvoglu. Shofa mu i me kap këtë tash me mouse. Zbesoj. Por, ja, kështu po e baj. Në momentin që unë shkoj duke e zvoglu dritarën, dhe le të themi këtu është 550-a, do me thënë, kjo pjesë është 550 piksel, ja kështu, ja, kjo këtu është 550 piksel. Do me thënë, prej këtu, diri këtu është 550 piksel ki divi për shembull, ki këtu. Edhe tash, këtë div, qka ishte 100%, do me thonë prej këtu dhe rikëtu, shkon duke e bo, duke e përshtat për mbajtjen, shifne, une eci, shkon duke u përshtat paragrafi, duke dal poshtë, del poshtë, del poshtë, del poshtë, krejt kohën. Kur mriju në të 550-a që i kom thonë është
minimum gjatësia e asaj, domethënë nuk lejoj më poshtë me shku, aty mandej për mbajtja tjetër mbetet mbrapa. Domethënë fshihet mbrapa, bëhet pjesë e padukshme. Domethënë kur shkoj unë poshtë, më poshtë kur shkoj se 550 piksel, tash kjo pjesa këtu, vetëm pak, kjo pjesa këtu tash e kësaj 550 pikselve nuk duket. Ja kjo pjesa këtu tash. Kjo pjesa nuk duket. Pse? Për shkak se unë i kom thonë që minimumi i gjatësisë mund të jetë 550, por jo më pak. Edhe sa do që shkon dritarja me vogël se 550 piksel, ajo përmbajtje humbet. Do me thonë, nuk shihet në ekran. Kur shihet? Kur nëse ka scroll poshtë, e bojmë scroll. Thash për momenti nuk ka, mirë po do të shohim se si mundemi me pas scroll poshtë, për me mund me pa komplet përmbajtje. A e keni qartë ash se çka po ndodh me këtë punën e max edhe min? Nëse e keni të qartë për width-in, e njëjta është edhe për height. Tash, këtu e kam height 300 piksel, po i komentoj këtë dyja. 300 piksel, po i definoj edhe një min height, le të themi 100 piksel, edhe max height, le të themi 350 piksel. Nëse shkoj tash te dokumenti, edhe e baj refresh, është që nuk ndodh asgjë. Pse? Për shkak se vetëm se e kam height është 300 piksel. Ja, ku e keni, 300 piksel. 887 është width-i, 300 piksel është height. Ok. Tash, në momentin që unë e komentoj këtë, që ka ndodh tash, e shihni që shkon deri ku. Ku ka shku kjo? Është 128 piksela e diçka. Pse? Ti pranoj këta që do tojnë më kyqë. Pse është kaqë? 128 piksel? Për shkak se e merë këtë të fundit, apo? Dhe me thonë, këtë pjesën këtu. Mirë po, nëse tash e komentoj këtë dhe e baj refresh, e shë që nuk ndodhë asgjë. E kemi përmbajtjen të, dhe me thonë, me këtë pjesën e backgroundit apo së fundit. Në momentin që unë i them këtu 180, e shohim që bëhet 180 piksel. Mirë po, kur ta shohim një veti tjetër që është overflow, edhe që i pranon do vlera, ma ndej do të shihni se çka do të ndodh kur divi është me masi më i vogël, ndërsa ka përmbajtje më shumë se aq, do të shihni se çka ndodh. Tash do të shohim me radhë. Kjo është, do të thënë, min height, që nuk shkon poshtë kësaj. Mirë po tash, nëse unë e marrë dhe e kopjoj këtë disa herë, do të shohë që kjo rritë. Deri ku? Deri në max height. Max height na nuk kemi definu. Nëse këtë e baj uncomment, do të shohim që kjo për momentin është diku 232 pik diçka. Do të shtoj përmbajtje. Tutje. Ja do të shihni tash që në momentin që arrin 350 e që ja këtu është 350, përmbajtja del jashtë. Do të thonë përmbajtjen e kam jashta këtij divi. Nëse kisha pas një div tjetër, div class red për shembull. Edhe nëse kam këtu le të themi div red, edhe le të themi width 100%, hey 300 pixel background color le të themi red. E shohim që tash divi i dytë është i zbrast, nuk ka përmbajtje. Mirë po, mbi të është paraqit për mbajtja që ka qenë në divin me klasën box. Ok, këto janë probleme cilët paraqiten kur ne
nuk i kemi të rregulluara mirë min ose max height ose min ose max width. Tash do të shohim një tjetër veti e cila quhet overflow, do të shohim se çka bën kjo. Overflow tregon se si me u shfaq përmbajtja në një kuti, në një ditë. Në momentin që ti i thu overflow hidden, do me thënë përmbajtje ka në div, aq sa është madhësia e divit. Në rast se i thu overflow scroll, përmbajtje, më falni, ma herët që ka thash nuk e plëcova 100%. Kur është overflow hidden, përmbajtje ka, sa do që është përmbajtje e gjatë, mund tjetë 2000 piksela e gjatë, po nëse divi është 300 piksel, përmbajtje që duket në div është 300 piksel. Ndërsa, kur është overflow scroll, përmbajtje që duket, nëse divi është 300 piksel, është 300 piksel, ndërsa për të mbeturën, le themi për edhe 300 piksel tjera, mundesh me i pa duke e bo scroll. Do më thënë, del një scroll bar, cilin ti kur e rotullon me mouse, ose kur e kap edhe bën drag and drag me ta të poshtë, e shet që lëviz. Tash do ta shohim. Shembullin ideale kemi këto. Do me thonë, na i kemi dy diva, njëri është box, e që gjithë përmbajtja është e ti, dhe tjetëri është thread, dhe nuk ka përmbajtje, mirë po duket se ka një përmbajtje e që është kjo. Tash, ne thamë që po mund ka me u përdor një veti tjetër, overflow, e cila mund tjetë hidden edhe scroll. Ok, na po e bojmë një herë hidden, edhe po e bojmë refresh këndej. Shqipne tash, na, ndalu këtu t'i lo pak margin, margin top, 20, vetëm sa ta shihni. Ja, këtu tash e shihni që, në momentin që ki divi, në momentin që përmbajtja në këtë div, arrin 350 piksel, ma ndej më nuk shfaqet. Nëse unë e riskët, le të themi hajde edhe për 30 piksela, edhe e baj refresh, e shoh që edhe 30 piksela përmbajtje u shfaqet. Ndërsa linku nuk po shfaqet. Nëse e risk edhe pak, le të themi 420, ja kështu, e shohim që tash është edhe pak përmbajtje, nëse e risk edhe tutje, shfaqet edhe linku, edhe nëse ka përmbajtje poshtë linkut, le të themi një list, me një item, ajo nuk shfaqet, ja e shohim. Në momentin që unë e rris edhe pak këtë, e shohim që edhe ajo shfaqet. Mirë po, nëse është 400, atëre përmbajtja këtu nuk shfaqet. Nëse dëshiroj këtë div me pas me gjerësin minimale, maksimale 400 piksel, mirë po dëshiroj prapse prap me mund me e pa përmbajtjen që është brenda divit, vetëm se këtu në vend të overflow hidden, e bëj overflow scroll. Edhe kur e kam overflow scroll, ja e shifë një tash këtu anësh i dul një scroll bar. I cili, na mundëson neve me e pa komplet përmbajtje. Ja kështu. Edhe nëse e zvogloj, sa thamë na është min width-i, e kemi komentu, po e bajën koment, e shoh që kjo del do me thonë jashta pamjes që e kemi në dritare. Ok, mundemi me kontrolu edhe me overflow y, nëse nuk jam gabim, scroll, mirë po duhet ta kemi edhe maksimumin, po e përcaktoj letjet ta zonë. Edhe kjo 550 piksel, edhe tash e shoh që, vetëm se të shoh, ndoshta jemi në 500 piksel, do ta baj pak më të madhe, sa piksela jemi këtu ni, vetëm pak, 550 piksel, dhe ti themi 600, edhe këtu i themi x, pak,
them sepse nuk po na shfaqet scrolli këtu në në max width. Vetëm pak. Le të themi 600 piksela. Maksimumin e kemi 600. Po e la minimumin në le të themi 550. Edhe këtu duhet shfaqet mundësia për scrollim. Mirë po vetëm pa të shohim. Pak. Divin e kemi për momentin. Okej, vetëm pak. Vetëm pak. Ti komentojmë këto. Edhe këtu duhet ta kemi scrollin. Ja ta shë shifni që e kemi scrollin, apo? Ja poshtë. Ja ku e kam scrollin. Nëse kjo min width kishte qenë më e madhe, atëherë humb scrollin. Le të themi 800. E shohim që tash scrollin e kemi më të madh. Në momentin që dritarja rritet më e madhe se 850 piksel, scrolli humbet. Ja. M'fali. Ja kështu. Ja tash më nuk kam scroll. Edhe nëse është 851, scrolli humbet. Ja kështu. Ja shohim që nuk kemi scroll. Këto janë sa i përket max edhe min width dhe max min height. Nëse keni diçka të paqartë, pyetni. Tash këtu nëse kaloj prapë 550, e shoh që kur jam këtu e kam scrollin krejt poshtë, ma herët ishte ma lartë, për shkak të kësaj pjese që patëm. A ka dikush që nuk po kupton diçka? Okej, nëse jo, vazhdojmë tutje. Nëse krejt kohën s'keni kur qatë pa qarë, pesoj që pas mi me jetë pak më shpejtë. Okej, kjo ishte sa i përket overflowit, kur është hidden dhe kur është scrolled. Qojmë tash border, si mundemi me regulu kufizën e një elementit të caktuar. Nuk do në thotë që duhet jetë pa tjetër div, mund tjetë edhe një element tjetër. Ja le themi, po e kryojmë një tjetër, 03 border, po i them, edhe HTML. Ops. Ja kështu. Borders, style, edhe le të themi kam një hënje për shembull. Well, kësaj mund t'i them hënje, background color le të themi kjo, edhe mund t'i them tash t'i shohim me radhë si kemi. Kemi border width, mund t'i them border width, 3 piksel, edhe ta gjej file-in, vetëm pak, kështu, border. Kjo është sa i përket trashësis së kufizës, duhet ti tregojmë edhe qëfar ngjyre ka, border color, le të themi purple, edhe border style, border style, leti ka tisa mundësi, dash, dot, double, grow, hidden, tjera, unë për i them solid, vi e plot. Ja ta shëshojnë që e kemi një vi të plot për rreth hënishit, e cila ka në gjyrë që purple, edhe që ka trashësi 3 piksela. Nëse dëshërojme që jenë ma e madhe, ma shumë piksela, ja për shembull 13, e shë që është 13 piksela. Nëse du me ndru në gjyrën, ja e shë që në gjyra ndryshon, edhe nëse du për shembull me e bo me pika, e shë që ja tash e kam këshu me pika. Këto janë, kur mundesht i se cilës mja specifikuve që veç, edhe vlejnë për të gjitha anët,
për lartë, poshtë edhe të dy anët majtës të tjatës. Nëse dëshiron le të themi vetëm kjo sipër me qenë ndryshe, mundesh me i thonë për shembull border color, border top color nëse si jam gabim, po. Top color, le të themi një tjetër red. Edhe ja tash e shoh që kjo lart është me të kuqe, nëse du me bë më të hollë, border top edhe i themi width, le të themi 5 piksela, e shoh që është më e bukur. Do me thonë, kur i definojmë kështu pa e specifiku top, left, right, bottom, vlen për gjithanët, ndërsa kështu mund të specifikojmë për, për anë të posaqme. Unë tash do e komentoj këtë të gjithën, edhe e kemi një të përmbledhur, e kemi mundemi vetëm me, kemi edhe border image, do e shohim pak më vonë, pasi ta marrë një fotografi, përshka se tash për momenti nuk kam, e kemi edhe border të përmbledhur, do me thonë, në vend se të shkruju në kështu tri regula, ja kështu, në vend se ta kem kështu, unë mund ta shkruaj, vetëm border, edhe mandej, border width është e para, border color është, le themi, e dyta, edhe border style është e treta. Të gjitha të ndara, me hapsirë, me space. Këtë po e komentoj, do të shoh që edhe pse e baj refresh, ja shumë, refresh, prap është e njëjtë. Do të thonë, sikur ta shkruajmë kështu, sikur kështu është e njëjtë. A është rregull? Besoj që po. Okej? Okay? Edhe tash, do të bëjmë një, ta marim një fotografi, border image CSS të shohim apo na jep një ok, si duket ja kët mund ta marrim edhe ta përdorim vetëm se të shohim nëse mundem e bo pak më të madhe për më marr ok, po e marr kët kësho me prerje po e prej kët edhe po e kaloj këtu në images. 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 Ups. Ja këtu. Kësaj do i them border. Këtu e mbyllë. Fali. Komentoj. Edhe këto mundem me i mbyll. Edhe e bojmë e ruaj, e bojmë refresh, e shohim që s'kemi border. Tash mund t'i them border. Edhe viz image URL images border. Le të shohim vetëm se duhet ta specifikojmë border width le të themi 20 pixel edhe border border style le të themi solid, hajtë të bje plot. Edhe kur ta bojmë tash refresh, e shoh që shfaqet këtu. Ishte një regull që këtë e ban stretched, vetëm tash nuk e ti a i thonim kështu. Width 200 pixel. Vetëm ta shoh si ishte sakt. Ok. Border image 30. Kë 30 ta shoh çka e ndryshon kjo 30. Ok. Pak kë 30 nëse e kam më pak. Ah, ok.
Nëse kam më shumë, shfaqet kështu si duhet, mund ta largoj këtë, edhe e kam kështu, edhe mund t'i them text align, center, edhe ashtë kështu, edhe mund t'i them margin 0 auto, edhe e kemi si pas të gjitha gjasave në mes. Jashtë. Edhe mund t'i themi color orange për shembull, ose si ishin të ngjyra tjera. Ja, kjo për shembull. Jashtë. Këto janë mundësit se si mundesh me regulu, këtu mund t'a fshi border style t'i kaloj në një resht, ja, kështu, e kam po të njëjtë. Okej, nëse i them këtu 200, humbet krejt, për shkak se e ban shumë më të madhe se sa është. Okej. Regull, nëse nuk keni diçka sa i përket border, mund të kaloj tutje. Ka diçka? Ka diçka që doni me pyet? Po të bordet e përmbledhura për shembull, më mirë sti këto left e këto jo, a acceptoni? Cilat? Për shembull, më na bordo përmbledhna, me pas këto për shembull border top, s'muna më sti më na bordo përmbledhna. Për shembull, ja, top. Nuk mundesh me i përmbledh ashtu. Nëse don për shembull tash border bottom me stilizu, duhesh me specifiku. Border bottom, u itesh me thon, edhe mandej mi ja caktu, do me thon, width, style, edhe color, kështu mundesh. Do me thonë, border bottom, pa pas nevoj, do me thonë, që këshyra? Kush pyetje? Unë po. Astrid, apo? Po. Shqip, Astrid, mundesh që shtu, që shasht, do me thonë me tri vlera, e që kjo i bjen, border bottom, le themi 5 pixel, dotted, edhe red, për shembull, edhe që kjo që tu qka e ki, e gjatë në ushkru, është border bottom width, sa ishte 5 piksela, border bottom style dotted, edhe border bottom color red. Në vonë që kjo është mënyra e gjatë, që kjo është mënyra e shkurt. Pa përse, të njëjtat mundet edhe për top, left edhe right. Okej, komentojmë, shojmë që e kemi prap. Pa mjën e njëjtë. Okej, shkojmë tutje, do me thonë border width, border style, border color, border image i pom, edhe e pom këtë në verzion të shkurtuar apo të përmbledhur se si mund të mundi. Po, edhe pse disa herë kemi përdor padingun edhe kemi fol për ta se çka është, tash do ta shohim se çka në realitet është padingu. Kur kemi fol më herët për modelin e kutis apo box model, kemi thonë se një sekund padding HTML. Kemi thonë që çdo element një sekund, ja kështu. Kemi thonë që çdo element kur renderohet llogaritet si një kuti. Kuti e cila ka veti të ndryshme. Në këtë rast, i kemi tre kuti. E kemi paragrafin, kemi spanin, edhe e kemi linkun. Që të trija kanë modelin e vetë të kutis, i cili mund të ketë atribute lartë poshtë të njëjta apo të dallueshme. Ja shohim që paragrafi ka këtë model të kutis, i cili ka disa atribute të paradefinuara. Atributet e para definuara janë display
është vlera block, edhe ka margjina lartë edhe poshtë. Ndërsa, spani e ka ndryshe modelin në këtij, nuk ka asgjë. Edhe është display inline, by default. Linku, ja shoj, që ka disa. E ka kursorin, pointer, edhe text decoration e ka underline, me vi poshtë. Do me thonë, tre elemente, tre modele kutish. Modeli kutis është i njëjtë në princip, mirë po vetit mund të dalojë. Tash do të shojmë se qka është pëndi. Mirë po të shojmë mas pari kutin. Unë do t'ja vizatoj në paint, në mënyrë që ta keni pak më të lehtë dhe t'i shkoj hap pas hapi. Online paint, do t'i shkoj këtu. Ok, po e shkruj, ku ta di, hajde welcome, Paris, edhe po i themi që është bold, që duket më mirë. E tash, ky është elementi që ka përmbajtjen welcome. Sa është elementi i gjatë, është kaqë. Kjo që po e shihni me të zezë, kjo është border, kjo është korniza. Mandej, për të largu përmbajtja prej kornizës, aplikohet padding. Letë supozojmë që po i themi padding 20 piksel, do me thonë tash që ka ndodhë është, kjo welcome nuk e ka më kornizën të ngjitur, po e ka më jashtë. Do me thonë tash këtë vetëm se ta marë, këtë welcome. Ok, kështu. Edhe t'ja fshi këtë lartë, një sekundë. Ja, kështu. E tash, kur ka padding 20 piksela e logarisim, prej këtu 20 piksela, po supozojmë është këtu. Prej këtu 20 piksela është këtu, prej këtu 20 piksela është këtu, dhe prej djathas 20 piksela është këtu. Letë themi do me thoni, vije dikun, kështu. Ops, më fali. Vetëm se ta marrë këtë tjetërën. Ok, i vije dikun kështu tash. Me padding 20. Do me thonë, që ka ban paddingu, i largon kornizat nga përmbajtja elementit. Ta shohë. A është qështë. Po e komentoj këtë. Edhe po e baj një span me përmbajtjen welcome. Edhe po i themi style. Edhe span border një piksel solid red. Shkoj tash ta hopi, këtu, e baj refresh, dhe të më qof, këtë e kom shtu tepër, pali. Ja, shepni, njëjtë si që e vizatova shembulin e partë, ku kur ishte, welcome i brenda. Ja, ta shojmë edhe njëherë. Ja, kështë, do me thonë, kur ishte, welcome, tash e kom marë matë madhe, vetëm pak. Me thonë, tash e kam këtë rastin, kur, welcome, e kishem kësho. Ja, si këtu. Shohim që është e ngjitur korniza për përmbajtje e elementit. Tash, nëse i them padding 20 piksel, edhe e baj refresh, ti them që të pak shkoje poshtë, qështu? Ja, e shqipni që korniza nga përmbajtja është e largua 20 piksel. Ja shikni kur prejki këtu. E shëtë që, vetëm pak, ja këtu. E shëtë që është 20 piksel, shikni. Në më thonë, ajo pjesa me djelëbër që pëndjirosët, lartë, poshtë, majtas djatës është nga 20 piksel. Do me thonë, padingu e përcakton lartësin, do me thonë hapsiren, nga përmbajtja elementit, të ditë e korniza. Mandej, vjen korniza, që e kërë e keni këtu border, shqipni një,
Apo thot një, për shkak se çtu e kemi një, shepne? Këtu e kemi një, ja këtu po shkoj tash. Ja, shepne, është edhe këtu një. Nëse kjo do ishte 5, edhe kjo do të bëhet 5. Ja, 5 piksela. Ndërsa, koncepti i radhës, margjina. Margjina jep hapsir, dhe më thënë, largon, apo shfaq hapsir, nga korniza, nga borderi i elementit, deri te elementet tjera. Shihne, një span, class për shembull other span, hey, çka do që tjetë, ja kështu, other span, border, një pixel, solid, kuta ti, a green, shihne, ja ku e kemi. Do me thonë, edhe për këtë spenin po vlenë ki padingu 20, apo? Ky i përgjithshmi. Nëse këtu ja definoj kësaj, nëse i them padding 10, edhe e baj refresh, është që bëhet ma e vogël. A për shifni, do me thonë, si cili e ka kutin e vetë, si cili e ka modelin e kutisë e vetë, apo box model, mirë po, i kemi mësu na inheritance, do me thonë, trashëgohen vetitë. Në momentin që ti e ki rregullin e përgjithshëm për çdo span, edhe e definon një span që ka klas, çka kemi të rregulli i përgjithshëm kjo e trashëgon. Nëse i kisha thon tash background color, background color, kët për shembull gray, do shoh që te dy të bëhen. Edhe pse ki nuk e ka, po e trashëgon nga rregulli i përgjithshëm. Kët mos e harroni, është shumë e rëndësishme. Ja kështu, tash është në rregull, le të themi po e trashëgon ki kët, ja ku i kemi. Pse ky ka më shumë korniz për shkak se e ka 5 piksel, ky ka më pak për shkak se e ka 1 piksel. Tash të shohim si mundemi me e largu kët welcome nga ky tjetri. Le të themi këtu merr margin. Do të thënë momentin që ne i them margin edhe e definoj një vlerë. Ajo vlerë vlen për të katërt anët. Mundem, ajtë pja u spjegoj padingu njëherë. Kër i them padding kështu, kjo vlera 20 vlen për lartë, djathtas, poshtë dhe majtas. Në momentin që këtë e komentoj, edhe i them padding 20 piksel edhe 50 piksel. Që ka ndodhë këtu? 20 që është për top bottom, edhe 50 që është për left, right. Kjo është kur është me dy vlera. Edhe mundemi me pas, le ta dekomentoj këtë që vështë ta shifni, që ka pëndodh, top, bottom, left, right. Tjetra me dy vlera, vlera e parë, top, bottom, vlera e dytë, left, right. Me katër vlera, left, mbalmi, top, right, bottom, edhe left. Ok, ja tash. 10 piksela, 20 piksela, 30 piksela, 40 piksela. I komentoj këto, by refresh. Ja ku e kam. 10 lartë, shifne, top, 20 djathtas, 30 poshtë, edhe 40 majtas. Kjo është me 4, kjo është me 2, kjo është me 1. Për pos kështu, mund t'i definojme edhe të zgjatura, do me thonë ato të mëherë që i shqipatën për border. Mund e mjejt me i thonë, padding, top, 50, padding, bottom, dhe temi 50, padding, left 100 edhe padding right 100. Ja. Vetëm se tash më duon pak më shumë. Hapsira, ja kështu. Do të thonë, e kam këtë element, edhe e kam padingun 50 lart poshtë,
majtas 100, gjatas 200 piksa. Po ja vlo kështu që ti keni në mënyrë që kur ti përdorni, nëse keni edhe një herë me e po inqizimin, i keni të gatshme, edhe shembuj ti keni në GitHub, unë e po e këtaj në padding 20 ashtu si ishte. Edhe të njëjtat këto kështu si ja u tregova vlejnë edhe për margin. Vetëm se, thash, padingu e përcakton largësin nga përmbajtja deri tek kornizat, ndërsa margin e përcakton largesën e elementit nga elementet tjera. Okej, okay. Leti themi tash këti këtu, margin right, ose margin 50 piksel, ta shojmë që apo ndohë. E shojmë tash që ky element është i larguar, leta kemi edhe një paragraf këtu, që ta shihni, lorem ipsum dolor, kështu, vetëm se kemi një problem, që këto tash, kjo është e rënderu me blok, këto janë kështu inline, edhe paraqitet problem, nëse e kisha pasën këtu një element që renderohet inline, besoj do të kishte qenë pamja në rregull. Ja kështu. Vetëm se tash deshta qas diçka nalt, po hajt që po i themi div lorem ipsum diçka. Mirë bëj shihni që kemi problem kur është, do me thonë, inline block edhe kur është inline kur është display block edhe kur është display inline. Po e komentoj këtë edhe ma vonë këtejna ju tregoj se qka është, vetëm ta spigoj marginën. Në më ta shisho që kjo span, qëtu, po edhe kjo span që mi trashigon mu disa veti, këtë po e komentoj, tash, te dy spanet këto janë me margin të jashtëm nga 50 piksel. Do me thonë, kjo është i larguar 50 piksel gjatas nga kjo element. Mirë po, veqë, margina vlen për të katër tonët, kjo hapsira këtu që e kemi është 50-50. 50 është e këti, që është gjatas, edhe 50 është e këti, që është majtas. Margin right edhe margin left. Nëse këto kishim pasën vetëm margin right, shife, margin right, ta shtu të kishim vetëm 50 piksel, do më thamë nëse jam të e matë precis, dikun që tu. Ja ta shdo e bëj refresh, shojmë që tash është 50 piksel. Edhe margjina është vetëm se djathtas. Edhe ky ka margjin djathtas. Shqipni me ngjyrë protokolli, edhe ky. Ja, kjo është. Ndërsa linku nuk ka margjina, nuk ka as padding, nuk ka kurgja. Në më dhonë, kjo është sa i përket paddingot edhe margjinave. Ishte e përmbajtja elementit, ishte hapsira që përcaktohet me padding, ishte korniza që përcaktoheshte me border, edhe është margina. Këto duhet t'i mbani me, përshkak se do t'ju duhen shumë në përdorim kur kryojmë website. Okej, okay, shkojmë tutje. Shofë nëse ka t'i kush me e pranu, jo. Okej. Okay. Shkojmë, a ka t'i kush me pyjt diçka mas pari? Prof, na kërë jetë ta këtu ma të përshamull maksimum vitës, nëse e bëjmë përshamull padingun matë malë, a bëdin, padingun ja bëjmë matë malë se do më thonë kërë e mbrina minimum vitë, që ka bëhet tani? Po, shefe, kërë ki div ti, kërë e ki një div, ja ki dyjivi për shembol, letë teme e ka klasën box. Dhe tash, lorem ipsum, qka do që të ketë? Ja, refresh, komentojmë këtë tjera. Vetëm sa për të spjegu. Ja kjo. Div box background color val background color red le themi edhe color black. Hajë qështu. Ja shifë tash. Width 300. Edhe ashtë, që ka ndohë modeli kutis kur ti thu width 300 edhe kur ja shton padingun edhe marginën,
Do me thonë, kje element mandej nuk e ka më vitin 300, për e ka ma shumë. Ta shohë. Padding, 20, margin, 20. Tash, width i këti elementi, i këti divi, ma nuk është 300, po është 300 plus sa? 2 herë 20 plus 2 herë 20. Jashtë. 380. Apo kupton? E tash, në momentin që ti ki... Vjera minimale, dhe me thonë. Po, dhe me thonë, ti kur i thu tash, le themi max width, ta zojmë 400. Që zojë ishtu e ndash të? Po, tash, e shef, kjo kështu, e shet që këtu kur e shtyp, tash ka shku komplet krejt për shkak se shkon deri në fund, mirë po, 440 ashtë. Qka pëtë jep me kuptu kjo? Po, se 400 me thonë, ja ka shtu, ja ka shtu edhe që ato anësht. Që kjo është, do me thonë, 20 piksel ku i kam thonën këtu, do me thonë, është 300 piksel, shefe, është 300 piksel, mandej, edhe padding që atja shtojmë, le themi 20, edhe marginën që atja shtojmë, le themi edhe 30 tjera, edhe këton, edhe anën tjetër, do me thonë, i vjen edhe kaq, ma nuk është ki dyvë kaq i madhë, po është sa këto, do me thonë me gjithë këto, jakështë. Që kjo është, duni me pasë shumë kujdes, do me thonë kjo ja rritë vlera. Ja rritë e kam fjallën widthin ose hejtin, varsisht se qka ke përcaktu. Që kjo është, sa i përket kësaj, unë do të alon kodin, këtë të komentoj, këtë e këthej si ishte, edhe tash jemi në ata qka ishim duke folë. Nëse ka dikush me pyet diçka, pyet një lirisht. Me pas edhe një rast tjetër, ku i patëm ato dy boksat, ku overlapshim njëni me tjetërin. Veç pak. Që kjo nëse si jam gabim ke. Tash kësaj pja komentoj këtë. Edhe kësaj po i them, komentoj këtë pjesën kënej, këto po i lojmë kësho, okej. Edhe ja komentojmë këtë, ta shëshojmë që ka hypë mbi. Nëse kështë e pas për shembol edhe padin, a e kështë e shkua dhe ma por, dhe më nuk i shkon të kënë qëtu, po i shkon të qëtu. Që kjo është ajo që... që pyte të do me thonë se rritën, në momentit që ti je padding edhe margina, ato shkojnë duke u rritë, mirë po në këtë rastin tonë, nëse kë divi i parë, kish pas le themi qëfe, nëse divi i parë kish pas një margin top, le themi margin top, 300 piksel, qëpa kishte ndohë? A kishte hitë kishë shumë ma shumë përmi të kuqën, apo ishte largu prej të kuqës? Kësh nga tregon? Ishte largu tër? Vesh, më falim, bottom. Ja, do me thonë tash largohet. Shef, përshkak se, tham, padingu e largon për mbajtje nga korniza, e që kornizat e kësa janë qëtu, do me thonë qëto derin 300, hejtin 400 piksel se e kemi, ndërsa marginët thamë po e largojnë prej elementeve tjera. Andaj, e shojmë që kur i themi padding, shifetash që shpështë rritën, edhe ti thamë, ti themi këtu vetëm pak, max height-in e kemi, paddingun, po e shojmë që në momentin që unë i thamë këtu 300, për shembull, shojmë që shkon duke u zvoglu, vetëm se përmbajtjen ta hekem, e shqip një dalimin, vetëm pak, se këto tash më komentohen gjitha, ja kështu. E dhash, e shqip për shembol që, ku është padingu, shqipe, është hejtin sa e kemi, max hejt e kemi 300, do me thoni pjetikun prej qëtu diri
qëtu nëse s'jam gabim dikon. Edhe 300-600, do me thonë tash e shef që mon nuk bohën këto overlap një një me tjetër. Sa i e logari do me thonë që hejtin 300, mirë po prap e konsideron se hejti është 300, se nuk e shtin padingun të hejti, apo kupton? Tash, kisha mujt me pas një rast tjetër, por nuk po du mi apërzi se ajo është me position. Nëse që kjo kishë pas position absolut, atër kishë ndodhë diçka tjetër, ajo kishë hi për mbra pasaj, edhe kishë pas e qishë ndrojnë pamje. Po s'pe përzim ata kur gjënë, kur të mërinë të position, i këthejmë që këti shembulit edhe e manipulojmë. Qka është esenca që ti duesh me kuptu, është që kur e ki një element kaq, edhe ti ja regulon padingun, ai element rritet në krahasim, e kam fjallin, afër njëri tjetërit kur janë. Ja edhe një tjetër, kështu, edhe po supozojmë kjo është komplet vitëthi, ja, prej këtu dheri këtu është komplet vitëthi. E ti, kur i thukë saj padding, kjo bot ma e modhe e kjo shkon anësh. Po në momentin që ti i ke thonë max width, ose min width, ose diçka, ose min, ose max height, ajo ti nuk të thot që kjo është 300 ta zonë, edhe padingu u bo 400, nuk ta rrit ty që të max heightin ose max widthin. Ajo prapje 300, po padingu e ban që ajo me u dok me e modhe, po realisht, kur bot kalkulimin ndërmjet këtinve, bot për që ketë 300 që shka është, jo plus edhe ato margjine që kanë, edhe që kjo është arsia, se pse kjo tash nuk po hyp për mi këtë tjetra. Ja tash, nëse i shtoj për mbajtje këtu, ma shumë, e shë që tash, kure kalon edhe atë padding, del jashtë. A për kupton qysh? Në me thonë tash, max viti do këtë mu konë sikur, max hejti, më falë, do këtë mu konë sikur kjo 300, plus 300-600, realisht nuk është që ajo, po padingo e ban me u dukë. Apo kupton? Duket, në sytë tonë duket se është 600, mirë po realisht, max hejti mbetet i pa ndryshushëm. Vetëm se shtohet për mbajtja. Në momentin që unë e largoj këtë, nuk ka kur një farë afektimi në këtë 300 pikseli. Një, 300 pikseli ashtë. Që kjo është ka ju duhet me mbajt me? Po kur qofmi tash pozicionimin, edhe kur ta marmi një faqë që du me thonë me e bo me header, footer dhe me ndos sections, ja të regoj gjitha mundësit e gabimëve që ka mund me ndohë. Qysh mujnë mu overlap, pse, kur janë me position, për shembul të azom absolute dhe janë të përcaktu me top edhe right, që prejka njënja me tjetërën, kur ka overlap që shtu me min ose max width, ose min ose max height, e shofi me static që ka ndohë, se kur e ki position absolute dhe kur e ki position, për shembul fixed, daloj njënja është vlenë për printin, tjetra vlem për dritarën, po i shojmë tash me rënë, ta shojmë centrimin e përmbajtjes, e kini bo edhe ju në shembuj, e kom bo edhe une, centrimin e përmbajtjes e bojmë shumë letë, në me thonë nëse e kam një dokument, vetëm se ta ruaj shpejt, këtu 0.5 centering elements with margin, HTML, ta shëshojmë që centrimi i përmbajtjes me margjina po atë shumë letë. Style, letë themi e kam një div me klasën box, ili ka një përmbajtje, që ka ta që tjetë? Një background color le themi këtë, ka color për shembol purple, ka padding le themi 20, jakësho, edhem se të ndrojmë file-en, ku e rujta unë e këtë, veç pak, ndërë që në të shofë, nëse kam dojtë ka bërë. E images pravë në këtë. Ka mundësi e kam shti në images, nëse e kam shti në images, më duhet me nëzirë, pa tjetër, okej. Mu,
move. Okay. Ja, tash e kam kështu. Ja përcaktojmë edhe width-in, height-in s'po duam ja përcaktu, le ta marre automatikisht. Le të themi 300 pixel. Ja kështu. Text align ti themi justify për shembull. Ja kështu. Edhe tash për me centru center div mund me i thon shumë thjesht margin 0 lart edhe poshtë, pa hajt për shembull po du me largu lart edhe poshtë nga 50 piksel, edhe po tham që marginën majtas edhe marginën gjatas përcaktoje, kalkuloje automatikisht. Auto e mësu më herët, ja tregova që kjo vlerë që tu është top bottom, që kjo vlerë që tu është left value left edhe right, andaj edhe tash kur unë e bëj refresh e shoh që e kam mes 50 piksel. Ja shifne, mos të lasim për mençë, 50 piksel është i larguar lartë dhe poshtë, ndërsa anën e majtë dhe anën e gjatë i ka nga 290 piksel. Shifne tash kur unë e bëj resize screenin, e zvogloj screenin, shto, edhe e bëj refresh, edhe shkoj të boxi, e shoh që tash e kam nga 140, shifne, e kam nga 148 pikpens. Nëse e rrisë, edhe e baj refresh, e shë që e kam nga 476 majtas edhe djatas. Dhe më thonë që ka bën, e kalkulon automatikisht se sa ka nevoj me lan hapsir majtas, sa ka nevoj me lan hapsir djatas. Kjo është se që ka ndodh me margin, mund jetë 0 kjo, mandej këtu lartë në gjitet, realisht nuk gjitet komplet, përshka këse dhe body ka pak, hapsir mirë po vjen në altë. Kure këthejmë 50 ose le themi 100, shkon edhe më poshtë. Ja. A është e qartë deri këtu? Një dhe. Kur na? Kështu. Pa e caktu rritin e divit apo një blok elementit, në së mund të... është 100%. është 100%. Së mund të kontrojnë, pa këgjish duhet pa tjetër rritin me definuar. Po, do me thonë, këshire, në momentin që ty nuk e përcakton rritin, e kjo është blok element që shkon 100%, tash ti, kur i thu auto, që kjo auto mbetet 0. A bi bjen qështu? E në momentin që ti i thu tash 300, kjo ka mu largu. Kësherë, që? Që kjo është? Se do me thonë ti këtë width-in që nuk e ke, ki width është realisht 100%, e kur tentona jo këtë auton me e kalkulu, realisht i bije që është 0 piksel. Edhe për atë, ja shife, vetëm pak, ja, e shojmë që nuk ka margin majtas edhe djathas. Për shkak se është 100%. Në momentin që ti jep width, le themi 400 piksel, kjo ta shkon edhe këtë auton e kalkulon. Apo kuptonë nësë? Po, po. Që kjo është, me thonë? Që kjo është sa i përket, ops, që kjo është sa i përket centrimit të përmbajtjes në mes, për mes marginave, ka dhe mnyra tjera për centrim, i mësojmë pak ma vonë, po shkojmë tutje. Display. Display block edhe display inline. Shumë heri kemi përmend për gjatë këtynve sesioneve, gjatë sesioneve të kalume, kemi thonë, ka elemente që bohen render block, ka elemente që bohen render inline. Hajta shojmë një shembul edhe një herë. Ok, qëtu një file 306, po i them display.html, një struktur dokumenti display CSS, po i them, edhe style, edhe po i definojmë disa elemente. Kush mi tregon një dy elemente që janë display block? Që by default e kanë vetin display block. Divi, hënjëshe dhe përja. Div, po i them div, hënjë, po i them hënjë, edhe për, po i them për.
Leti shohem që të trija janë display block. Hajdi kush mi tregon tri tjera që janë display inline by default. A ja, a hëref kërë. Hajde Arlen, a, këtu për i tam a, tjetër. Span. Span, edhe listët për shembull. Edhe strong për shembull. Edhe image. Edhe strong ose image ose çka do, ose që emphasize për shembull. Ja, kështu. Ash i shoh që këto ose e, ja, ose e i kam njëra pas tjetrës, nga se janë inline, kemi thonë, kur display është inline, shkojnë duke u radhit në brapa njëra tjetrës, kur display është block, në zonë vend komplet width-in, edhe për atë janë poshtë njëra tjetrës. Ok. Tash, leti themi div h1 dhe p display inline. Ja, tash i kemi krejt inline. Këto trija, vetëm se janë inline. Këto, by default, janë block. Mirë po ne i ndruam në inline. Andaj edhe shoh që tash për momentin i kam të gjitha inline. Edhe mund t'i them, os, span it the emphasized, vali, mund t'i them, display block. Block. Ja kështu. Ups. Ja ku kemi tash. On, sën, in. Edhe po i them background image, background color, falni. Background color, le të themi cilën do ja kët. Sa tash ja. Edhe po i them pak margin, me largu nga njëra tjetra. Margin bottom 20 piksel. Ja ku i shohim që secila prej këtyre që tash janë display block, në zonë 100% e dritarës, edhe i kanë këto veti tjera, për shembull marginën edhe backgroundin, nuk është në rëndësi. A be kuptoni çka po ndodh? Okej. Çka kishte mujt me shku keq këtu? Në çfar rasti kishte mujt me shku diçka keq që na i kishte prish pamje? Le të themi po i komentoj rregullat. Vetëm pak. Po e komentoj edhe këtë. Ja, ja kështu. Vetëm pak. Kështu. Okej. Okej, kështu. Okej. Do të kisha mund me pas kështu diçka, për shembull. Okej. Le të themi kam një span tek i cili kam lorem ipsum. Tash. Tek lorem ipsumi, le të supozojmë që këtu dikon, hajtë po supozojmë këtu, kam një hënjesh. Shme tash. Ky këtu, të mba, ky këtu është inline, apo? Mandej, poshti po vjen një block element, edhe poshti vazhdon përmbajtja që është gjithashtu inline. Në momentin që i them span background color red, e shifni që ngjyrosat mbrapa përmbajtja që është e display inline-it, mirë po kjo elementi që është display block është komplet kjo, dhe në fund. Për atë edhe nuk kam background mbrapa kësaj. Kështu që keni parasysh, dhe njëherë mund të një me pas rast, ku ti e vendos një background të caktum, po nuk e merë ngjyrën, përshkak se mund të keni qështu konflikte. Po i shojmë me rapë gjitha, kur të vim të krijimi dhe faqë. Ilbera, bo një pytje? Urna. A bon mishti dy element bloka paralel njëra me tjetërën, vishmi interesën që shi bon me... Që shefe. Le themi e kam një H1 që thot welcome, edhe e kam një H2 që thot welcome home, për shembull. Edhe H1-shi ka background color, le themi kët. Edhe në momentin që ky është 100%, do të thonë ky është block element apo? Edhe ky është block. Tash ky më një herë është poshtë këtij.
Ky e nxen komplet hapsirën, edhe e ka prapa skenën e vetë, e ka ngjyrën e sfondit këtë. Po, edhe H2-shi është 100%. Qështu i vjen, kështu. Prit pak me paint ma letë e ka. E qartë, e qartë. Vesë me... më intereson që që jesë në paralel. Po, qësh po menon paralel? Dhe me thonë, me qitë të dyat, për shembull... Me një rreshta? Ja, bom ditë online. Veç një sekund, veç një sekund ta kuptojmë pyetjen, veç një sekund. Ti bëjmë me për shembull welcome-in e bëjmë me border, edhe lajm 9 muajt edhe çito home-in e çesëm edhe ato me border 9 ditë. Domethën më intereson të dyja me çik paralel njëra me tjetrën. Domethën ti po thu që tu më kon welcome, edhe që tu më njëherë bashk me kon home, apo? Po. Apo thu çështu? Po. Domethën që këtu çet rast tash e kam H1-shin edhe H2-shin. Mund të më i thon H1-shit edhe H2-shit. Ja kështu, m'falni vetëm pak. Mund të me i thonë display inline, edhe ta shëshep vetëm se këtë ta komentoj, bre. Ja, kështu. Ta shëshep që welcome-i ashtë që kjo, edhe home-i ashtë kjo tjetra. Ta shë edhe H2-shit nëse du mi avë një ngjyrë të sfondit, ja një tjetër ngjyrë kështu, edhe bëj refresh, check wiki. Nëse du të dyjat me qenë me një line height të njëjt, në mënyrë që mos me konë kjo home-i ma kështu ma ngusht, mund dhe me i thonë për shembull le themi 5-10. Ja, kështu. Edhe, ofë që pak, tash këto janë 5-10. Mirë, po tash e duhet me i thonë height kësaj. Vetëm pak, për shkak se përmbajtja është e njëjtë, tash mund të më i thon ashtu si është line height, po edhe fonti më qen i njëjtë shmallsi. Vetëm pak. Font. Font size le të themi 32. Edhe tash i shet që të dyjët janë edhe një mallsi, edhe nuk ju largohet njëri pi tjetrës kjo backgroundi. Mirë, po kjo nuk është mënyra e duhur për me bë diçka. Qysh duhesh me i bo këto, është për shembul me i thonë një div, edhe le themi class logo, edhe mundesh me pas span, le themi ku ta di. Hajt ta zëm Google, edhe ta zëm, ose hajt ti themi abc, edhe shpk. Jakshë. Tash, këtë për e komentoj, edhe shojmë që kemi. Kemi kështu për shkak të qëtinve regullave tjera, po i komentoj këto, edhe tash e shoj që s'kam kërqo. Qka baj tash, mas pari i tham div logo, e përcaktoj për shembol width dhe me qenë, le themi 120 piksela, ose le themi 150 piksela. Edhe e baj refresh, e shëtë që nuk ndodhë kur gja. Por në momentin që unë i thamë background color, edhe alo për shembul këtë, ku ta di, këtë njërë, e shëtë, vetëm pak, logo nuk e kam shkru mirë, ja, qëtu e ka. Tash, kësaj mund t'i them, padding pak lartë edhe poshtë, ose mund t'i them height, dhe themi 40 piksela, bot kështu. Tash, penat duhet jenë line height 40 piksel, edhe i themi width 50%, që ka ndodhë nuk ndodhë kur gja, përshka kësë janë inline, duhet mi thonë display block. Edhe tash, këto ronë poshtë një tjetërës, përshka kësë janë block, më duhet me i thonë edhe float. Po për mes me i thonë edhe float, po i lakë shtu, edhe vetëm se po i manipuloj me padding. Po i thamë padding kështu, 0 lartë edhe poshtë, edhe le temi 20 anësh, e shë që i nëzora jashtë të kësaj masije, ja, kështu, tash munden edhe mu manipulu këto. Munden i mi manipulu që shdoni, po mënyra e duhën, do me thonë ashtë mi thonë që shtu me një div, mandej me pas span, ose mundet me pasën qëfar dhe elementi tjetër që ashtë.
nëse s'është fotografi e kam fjallën kjo. Ose ka raste kur ti këtë e ki pa background, edhe i ki dy spans, që kanë një width ka 90 piksel, ose le themi kjo është 120, këto i kemi për shembol display block, e që kanë një width prej 60 pikselve, tekstin e kanë align center, le themi kështu, edhe line height e kanë 40 piksel, kur të shkoj këtu tash, spanin e parë, shembull ta zëm, mund të më ngjyros me një, për shembull, me një prapaskenë red, background color red, edhe e shifni që kështu tash edhe float më duhet këtu left, ja kështu, edhe këtë tjetrin mund të me ngjyros me një ngjyrë, le themi, blue, palitje si janë ngjyra të pa planifikume, po vetëm sa me pa, jo, se që ka ndodhë, qëto është mas mirë të imi stilizu, se në momentin që ti qëtu ju thu H1 dhe H2 janë display in line, gjitho konë ku i ki në dokument, të bëhen in line edhe të prishet pamja. Me dhonë që shto ti mujtësh me manipulu ma mirë edhe ma sigurë, se e din që divi këtu e ka klasën logo, edhe e din që qëtë spana i përkasin div logo, për me pas edhe ma sigurë që tjertë spana mës më të prish, edhe më t'i marë këto veti, duesh me i thonën, ja kështu, edhe këtu, kështu. Në me thonë që i tregon, që bëhet fjallë për këtë span që e ka klasën red, po që është brenda logos. Këtë divin për para mund është me e largu, po për e lakë shtu nga që mund me pas edhe një, le themi një A, që e ka klasën logo, edhe që e ka për shembol një image, e tash këtë sta stilizon, si merë këto vetit që i ka kjo div logo. Tash duhet me definu një regull 3A logo, mënyrë që me e stilizuat. Vetëm edhe sa ta kemi një image këtu, images border, ja kështë, ta shëshe që nuk e stilizon. Në momentin që unë ja kësha hek divin, e shojmë që edhe këtë ma banë matë modhe, të shojmë 400 e diçka, a e kemi me class logo, qka kemi votash, div spenat këto i kemi, logon 420 edhe këto, shojmë qka është arsvija që nuk rritin këto, logo është, do me thonë 420, edhe aja është 420, mirë po, për shkak që aja është inline, nëse i them këtu edhe display, block, atër shojmë që tash edhe aja është 400. Mirë po, problematika paraqite që mrenda, do me thonë mrenda linkut, që mund të ketë një height prej 40 pikselve, e që e ka, ja shifne, e ka 40 piksel height, unë kam një fotografi që e ka heightin më të madh. Nëse edhe këtu i thamë height 40, shojmë tash që linku është 420 edhe 40, edhe ajo nalt është 420 me height 40. Okej, mësë të shkojmë tutje, display ati pom, jemi të visibility. Edhe visibility, tash e shohim që ka do me thonë. Vetëm se t'ju spjegoj edhe diçka kur jemi të display, për posin line edhe block mund është me i thonë edhe display none. Kur i thu display none, kur do në diçka me fshej prej ekranit. Ja tash, për shembul, po du me fshej këtë linkon, që brenda vetës e ka imajin, unë mund t'i them, a.logo, display none. Edhe tash fshihet. Nëse ka përmbajtje poshtë sajshive, ja kjo ishte. Pe këthej që shkema herët, ja kështu. Nëse ka përmbajtje, ja kështu.
shohim që përmbajtja vjen me njerë poshtë kësaj. Në momentin që ti i thu display none, kjo trajtohet sigur mos me qenë kjo element këtu, edhe kjo shkon sipër. Ja shqip. Ja të e kemi. Kjo është me sa i përket displayt, shohim edhe visibility. Ok. Kërpoj me... Bo një pyqe më falë. Urna, hiqë nuk ka problem, urna. Për display flex edhe grid e mësojmë? A display flex edhe grid është e flex boxi, kur ta përmendim flexin, qka, si mundemi me bo regulimin e layoutit për mes flexit, që e mundëson CSS-i po CSS3-shi. No, okay. Tash për momentin nuk e kisha përmend. Okay. Okay. Tash për momentin nuk e kisha përmend. Në vëndë display none, display inline edhe block. Inline edhe block i kemi përmend shumë herë, display none po e largoj ka komplet, me thonë. Tash shohim qëtë visibility. Nëse do një pushim të shkurt e bojmë, nëse jo, vazhdojmë tutje. Okay, bo. A ban me bo një pushim pak 5 minuta, e bojmë një pushim? Okay. Okay, kjo ishte slide për ketë display. Do të kalojmë në vetim visibility, të shohim qka është. Do t'i provojmë blerat visible dhe header. Po e vojmë shembullin e njëjtë, vetëm se po shohim tash këtë po e komentoj. Edhe shohim që e kemi këtu linkun, që ka një image brenda. Shohim tash, kur i themi kësaj visibility hidden, që ka ndodhë. Shohim që kjo është vendi që nxen kjo element, kur i thonim display none, dhe me thonë ishte përshtypja sikur se nuk ekziston ai element, ndërsa të shohim tash me visibility hidden se çka ndodh. Tash shohim që elementi nuk është i dukshëm, mirë po e nxen përmbajtjen, cilën e ka, e nxen vendin cilën e ka të rezervuar. Ja ta shohim këtu, ja kjo është vendi i rezervuar i këti elementi, mirë po nuk duket, është visibility hidden, ndërsa kur është visible, është i dukshëm. Kjo është, do me thonë, vetia visibility mundëson që një element me qenë i dukshëm, apo me qenë i te i dukshëm, i pa dukshëm, do me thonë, me u fshej, vetëm në dukje, mirë po jo që është se nuk e nxen atë vend cilin e ka të rezervuar. Edhe kjo është dallimi ndërmjet display none edhe visibility hidden. Do të thonë, kur është display none, edhe vendin që e ka të rezervuar më nuk e nxen, duket sikur se nuk ekziston fare ai element, ndërsa kur është visibility hidden, nuk duket përmbajtja e elementit, mirë po vendin e rezervuar e vazhdon me e mbajt në browser. Besoj që është e qartë. Çka ke collapse është për të përdoret me tabela, inherit për me trashëguar të printit e kështu me radhë. Të shohim box borders. Okej, si me rregullu kornizat e një kutije. 07 box borders HTML. Po e marrë këtë copy në mënyrë që mos shkrujmë. Divin e kemi, vetëm se po i themi untend, edhe po e ndërrojmë përmbajtjen. Paragrafin me lorem ipsum, edhe linkon sbrast me read more, vetëm si shembul, këto mund t'i fshim, stilizimin e kutis content, i themi, le themi 600 piksela, height mund t'i them auto, po i them 300 piksel, background color, po i them kështu, ngjyra po i them e bardha. Ja të shohim tash.
jashtu. I themi në mes e centruar. Edhe hejt mos të ketë jashtu të përcaktohet automatikisht. E jashtu mund të themi të kemi një pamje. Them ndoshta kështu. Edhe linkot ndoshta mund të them me ngjyrë të njëjtë, vetëm sa për do të dalusi si element. Ajtë kështu, s'ka lidhje. Na në intereson si koncept. Shohim që më pak ka hapësirë poshtë se sa lartë. Cila është arsyeja, më tregon dikush? Me zap pixel? Jo, do të thonë shohim që këtu ka më shumë hapësirë e këtu ka më pak. Çka është arsyeja? Tani ishi përmbahen pa ding vet. Margjin. Do të thonë është 20 pixel edhe margjina e hënishit. Do të thonë çto hënishit më duhet me i thonë për shembull margin top, falni, top 0 pixel. Edhe tash e shohim që edhe në altë dhe poshtë është në rregull. Edhe mund t'i them, hajtë të zonë gjithë qka, text the line, edhe pse nuk është ke e mirë me përdorë shto. Do t'i themi një regull të përbashkët, text the line, center, jak shto. Edhe aja nuk nashkon në mes, mund t'i them këtu brenda, përshka kësë është inline, pra të nuk shkëmë, ok, ja shto, edhe një break le themi, ja, është në regull, ta shojmë si munden box borders me i regullu. Ok, së pari po i them border, le themi 5 piksela, solid, ose le themi dash, edhe, si e patën, sena. Ja, kështu, të shohim, i kam diçka kështu. Tash, nëse dëshiroj edhe me i bë këto të rumbullakta, ekziston një tjetër regull, border radius. Mendova që kam slajtë të posaqa, mirë për nuk është problem. Ja, border, radius, edhe specifikojmë sa piksela. Letë themi 20, ta është do shihni nëse fokusoheni tek këndet e drejtë këndshit, e kësaj kutije, do të shohim që janë të lakuara. Sa më i vogël të jetë ki numër, aq më pak të lakuara janë, sa më i madh të jetë ki numër, aq më shumë të lakuara janë. Kjo është për, do me thonë për të gjitha, mund të specifikojmë edhe për se cilin veç e veç. Le themi për këtë këtu dëshirojmë 50, edhe për këtë këtu 50, ndërsa për këtë lartë dhe këtë poshtë dëshirojmë nga 20, mund t'i them 20 piksel, dhe ja shohim që është ajo që dashur. Mundet edhe ti manipuloni me çfarë do vlera që doni, mundet një mi po. Po kjo është bazike, do me thonë që ka na dëshirojmë, dëshirojmë e po. Ok. Edhe box shadow, njëjtë sigur se text shadow. Qështë e patëm text shadow, më tregon dikush? Hajtë ta specifikojmë njerë text shadow, më ndej përshkojmë me box shadow. Ja, po e logati box shadow. A më tregon dikush si ishte text shadow? Ishte horizontalisht, vertikalisht, ishte sa me pas mbrapa, do me thonë, pamje, le të themi 10 piksel pak më kështu më si të i dukshme, edhe e specifikojmë ngjyrën, le të themi grey. Ja të shojmë tash, le të bleje kjo për hënishe. Ja kështu, e shojmë që e ka shadow, ta shojmë për box shadow. Është e njëjta.
Box shadow, po I them 5 pixel, 5 pixel, 15 pixel, edhe gray dhe themi. Ose light gray, atë që ka pa diçka. Ja këtë, për shembull, light gray. Ja e shepni, apo mundeni me pa, apo mundeni me vrejt këtë hien, nëse e bëj... Po në purple prov dhe një gjyrë matrond. Jo, unë po du me lona ashtu që vizualisht duket mirë, për shkak se na mundemi me thonë edhe black. Jo, sa për me pa. Ja. E shepni që e kemi ndrapa hien. Sa më shumë që e zvogloj këtë numrin, bëhet do me thonë më e dukshme. Sa më shumë që e rris, bëhet më pak e dukshme. Teksti jetë e vunë prof. E po të teksti për atë, po e shohë që të temi kjo 10, kjo 25, shumë që është, do me thonë, me nëzirër jashtë, po më pak duket. Sa ma shumë që e rrisë këtë, shumë që shkonë shumë brapa. Tash kjo nuk është malësi e duhur, mirë po kur është shto, e shohë që për posë, prej këtu, tëri këtu që duhet më duhet, do me thonë me këto 5, është problemi që nga ka dal edhe në anët tjera. Tash që kam bjep me kuptu mu që më duhet me rritë edhe këto, në mënyrë që me largu prej lartë edhe majtas. Kur të rrisë edhe këto, tash e shohë që bëhet pak më ndryshe, edhe e shohën që duket më shohë. Munde me e qu si për, duke e zvoglu këtë, jakështu, munde me që edhe më nga ona tjetër, jakështu. Munde një me manipulu, vetëm dhe ishtë a mja u tregu se box shadow edhe text shadow në princip funksionoj njëj. Vlera e parë është horizontalisht përcaktimi i hijes, vertikalisht, të me thonë, sa me qenë ashtu e dukshme në, si duket kjo është në aksin Z, prej mbrapa, edhe qëfar ndyre me posë. Mundeni me i manipulu, po gjithashtu ka edhe box shadow generators, cilët mundeni me i pa automatikisht, do me thonë ja i rritni këto për shembol, e regulloni blurin, mundeni me ngrej lartë, mundeni me centru në mes, mundeni me bo gjana ndryshme, mundeni boxit me andru në gjyrën, mundeni shadow me andru në gjyrën, me zvoglu këtë ose me rritë, me bo gjana ndryshme, qka dhe që dëshironi, tash nuk ka shumë e rëndësi, vetëm si koncepte ti kuptojnë. Okej. Shkojmë tutje. Ja, kjo ishte generatori, do me thonë që veç e përdora pak më herët. E mundë e një përshimbol këto, me manipulu këto, ja, kështu ma të fokla me i bo. Edhe mundë e një me rritë plurin, edhe me manipulu mandej. Tu e regulu për shembol me e prun mes të të dyjat, edhe e shepni që duket cikur krejt kjo me pas hije mbrapa. Po mundeni me manipulu mandej këtë kodin veç e merni, edhe në vend të kësaj, e vendasni këtu. Arsyeja pse unë nuk i pata këto e pata vetëm kështu është se këto specifikojnë që vlenë për Mozilla, për Google Chrome, ka e mes, ka o, por nuk janë me rëndësi për shkak se e përkra Google-a këtë, vetëm kështu e përkra jashtë, edhe po të mos ishin këtë dyja, është në regull, është në regull. Mund të kemi këto për shembull 19, edhe e shohim që është prezent. Ok, është në regull. Nëse nuk keni me pyti që ka shkojmë tutje. Kam disa shembuj, po na shembuj pom për se cilën. A doni me po një shembul, apo dojmë me vazhdu tutje? Në tregoni në komend, ju lutëna. Tutje, ok. Listat. Ka shojmë si bëhet stilizimi i listave. Okej,
list style type, kemi list style type, kemi list style image, kemi list style position, edhe kemi list style e përmbledhur. Tash po shkojmë po i shohim secilën prej këtyre. Këtu i keni shembujt në slajde, mirë po unë për të reduktu kohën, po e kryoj një file edhe po i përmendi se cilën pa u kthy disa herë tek slajde. Okej, okay, e ruajmë këtë është data lists html edhe po e shkruajmë lists css style ul li edhe një lorem ipsum tash vetëm se po e mar copy paste njëta kjo le tjetë tash diçka tjetër kjo le tjetë tash diçka tjetër ndërsa pjesën e mbetur e lar. Apo do me ta tregu një trik? Hajde. Kur ta shkrysh lorem ipsum për shembull, fshihet çto ke ta tregoj. Hajde. Për shembull shkruaj lorem edhe numrin e fjalëve sapo do 5 për shembull. 3, por hajde 3 për shembull. 3? Apo çështë ti gjeneron tri fjalë. Perfekt. Perfekt. Do me thon tash çka po mujshmi na me bo, po mujshmi me thon li edhe brenda me i thon çka ka brenda lorem vetëm se lorem tash ti u thuke kështu lorem nëse s'jam gabim herë tre është ashtu që ka ndodh jo sa është kështu se çka të shtu tash na i gjeneron herë shumë zem ups tre i gjeneron që shtu tash po di si mundemi me i thonë edhe lorem që shtu 3, ok. Do me thonë është qështu me gjasë. Vetëm pak. U, L, L, I, L, R, M, 3. Ja, nuk është ashtu. Ta shumë qështu. U, L, L, I, L, R, M, 3. Ja. U L L I prof numri të parë për paragraf. Lorem 3. Okej, okay. S'ka lidhje. Hajt, rregullasht. Mirë, kjo është shumë e mirë, domethënë lorem edhe numrin e fjalëve. Perfekt. Tash shohim te listat. Këtu e kemi listën. Çka patëm? Vetëm ti shkruaj këtu në koment. Patëm. List style style type list style image edhe list style position edhe patëm të përmbledhur vetëm list ja, kështë. Shumë tash se cilëm prej këtëne, se qka bojnë. Për me mujtë me përdor atë list style image, na duhet një fotografi e vogël, po e marrë qëta, qëto qëtë ikonën, ja qëto, edhe vetëm prej ekranit, po e sjelin projekt të images, vetëm pak, tek images edhe po e riemëroj icon për i ta s'kës kvalitje ok, ta shojmë tash list style am falë, unë i këmë shkru gabim si duket këto apo janë mirë, vetëm pak po list style pse nuk i kam në sugjerim vetëm pak, nuk i kam në sugjerim, për shkak se nuk i kam definu regula, më falni. Nuk i kam në sugjerim, për shkak se nuk i kam definu se për kë vlejnë këto. Dhe më tash i tham që, an order list
list style type e ka është kështu e rrobullakt, un po i them totale tash ndryshe si çka si square për shembull. Edhe është që dalin 4 ora, apo i sheni, ja ta rris pak, ja që. Dalin 4 ora, mund t'i them edhe ndryshe, për shembull, t'i them lower latin, i ka me shkronja. Edhe ka tjera cilat ju mund t'i provani, lower greek, janë me kështu shkronja greke, mirë po unë po i tham, disk, çka është disku, është sikur që është në fillim. By default, square, janë gati. Ok, çka është sa i përket manipulimit të kësaj identifikusit të elementit të listës? Po e komentoj këtë, po i tham, list, style, image, edhe i thonë URL, URL, edhe i tregojmë cilin, images, edhe qka pasëm, icon. Ok, e bëj refresh, që ku i kam të ikonat. Vetëm se, që të mpak, këtu nuk gudzoj me manipulu me width, vetëm se do me thonë duhet që kjo me qenë, të të me qenë ma e vogël. Resize image online. Ta boj ma të vogël pak. Mirë që duket mirë. Jakësho. Sa doj me bo resize këtë. Letë themi 50%. Ose hajte 70%. Resize. Ta shojmë sa është po e vogël, ja kjo. Save, edhe ruajmë qëtu në bootcamp, CSS, image, icon, replace, list, ja tash e kemi mirë. Përshkak se e kemi bo shumë zoom, ashtu do catch, mirë po ja kur kthehet në 100, është gjithë shka në regull, shqipne. Është mirë. Ka raste për shembull kur krejt këto të azami janë dokumente, PDF ose Word, edhe mund është mja u paracit ikonën këtu. Mirë po, ju mandej, unë e kom lënë këtë fotografi, ju mund të ndroni në qëfar doni. E tash, po i them edhe, në mënyrë që ta kuptojmë që të list style position, po i them edhe background color. Le të themi këtë, light green. A vëshypni tash, ku janë të pozicionuar ato, identifikus e elementeve të listës. Tash nëse i tham list style position, edhe nëse i tham inside, vetëm pak, i shojmë që tash këto janë brenda, vetëm pak. Ti themi edhe margin left 0 pixel, vetëm pak. Okej. Kështu. Ta shë shikë një dalimin. Këtë të nërku, save, kështu. Edhe ta shë outside. Në momentin kërë shikë në, ta shë më bane mend janë jashtë. Në momentin që i tham inside, e shqipni që janë brenda backgroundit. Do me thonë tash prej që tu fillon lista. Pritja baj pa border, një pixel solid red, mënyrë që ta dalojmë. Shqipni tash qëtu, qëkë pjesa qëtu, ashtë padding. Që e largoj paddingun majtas, 0 pixel. Ja, tash, e shojmë që lista fillon prej qëtu, edhe elementet fillojmë prej qëtu, list items. Prit këtu t'ja bojmë background color, tash ypni, background color, le të themi këtë light gray,
edhe pak let ken margin bottom get pixel. Ja, shikoj. Do me thon prej që tu ta shpillojnë këto lista. Në momentin që i tham outside, e shohim që ato kanë dalë mbrapa, janë diku mbrapa që atje nuk po shihen. Tash e shohim. Body padding 50. Ja ku i kemi. Në më thonë kanë dalë jashta listës. Edhe jashta lëis, edhe jashta ullës. E shepme? E kur dëshirojmë e qenë pjesë e brendshme, i themi inside. Qëto regula, list style image, list style position, list style, qka patëm tjetër, type, mundemi me definu në list style, vetëm se list style, po i komentoj këto, po e marë këtë list style image, list style position inside, edhe e shohim që është arrit e njëjtë. Nëse i tham këtu outside, është ajo që ishte më herët. Nëse nuk e kemi imidgjen, po e kemi square, ja tash janë square dhe janë inside. Nëse e kemi square dhe outside, janë square dhe janë jashtë. Ok. Për guptoni besoja, po? Mështë e kjo. Qa pëndodh? Këto ishin saj përket stilizimit të listave, ja, ti shojmë shembull. Që po e kemi pas listar type, i kom lanë këto suggestion mjërë që ti shepni se qëfar loj e ka. List style image e kam definu një ikon, është kjo. Edhe list style position inside edhe outside. Në rastin inside kërë një nështu, në rastin që shikon outside edhe ju kish hek padingu, këto pikat kish ndalë jashtë në backgroundit, që ashtu që shepo ma herët. Edhe këtu e shojmë që e kemi list style, të cilës mundemi mi thonë multiple values, ma shumë blera, të ndara me space, me hapsir. Okej, kjo ishte sa i për këtë listave. Other properties, do me thonë, edhe veti tjera mund të aplikohen bi ullën apo lëin, duke njës prej font size, font family, color, background, krej tjera, po hajtë po provojmë diqka pak, le themi për ullët po dojmë text transform uppercase, text decoration line through le themi, dhe ja e shojmë që këtyre ju aplikohet. Mund tjetë edhe font size, për shembul 24, shojmë që ju aplikohet. Padingun e përdorëm këtu, këtu e përdorëm marginën, për le themi po du në gjdo anë marginë prej 50 pikselave, e shohim që aplikohet, edhe ku ta di, edhe gjojnë atjera. Transform, nëse nuk jam ka bim, është, edhe rotate, le themi minus 5, mundet, ta shë, degree, vetëm pak, të e kë, që të sëj një kom shtu teje, për që shtu, mundet do me thonë kjo se kemi mësus në intereson, vetëm se ta shqipni që mundemi me i apliku plot, do me thonë, veti. Tjerat cilët nuk janë specifike për listat, po janë të përgjithshme cilët mund më apliku në tabel, mund më apliku në list, mund më apliku gjithka. Okej. Examples, pom, examples, questions, ju s'po pyt një furgja, a ka diçka me pyt të kush? Jo, po vazhdoj me tabelat. Besoj që i kryjmë tabelat, edhe mandej i mbesim të images për sesionin e ardhshëm. Okej, tables, për tables vlejnë të gjitha tjerat, që mundëm i përdor edhe tek lista, mirë po ka disa veti specifike cilat janë vetëm për tabelat. Do të shojmë njënjën prej vetive cilat quhet empty cells, në me thonë mënyrën se qysh mu display, mënyrën qysh mu duka, qysh mu shfaq ato qelit të cilat nuk kanë përmbajtje. Ja i kemi dy raste, dy shembuj, kjo këtu është një,
dhe kjo këtu është 2. E kemi një tabelë me 2 reshta dhe 2 kolona. Në reshtin e parë kemi 102-shin, në reshtin e dytë e kemi 3-shin dhe kolona e dytë e reshtit të dytë nuk ka përmbajtje. Edhe kjo property aplikohet mbi tabelën, edhe kam thonën empty cells show, do me thonë shfaqi edhe qelit të cilat nuk kanë përmbajtje, e shojmë që është shfaq qelia, vetëm me border, nga se të dhe të kanë border, ndërsa në rastin e dytë, tabelës i kom thonë empty cells, fshehit të gjitha qelit të cilat nuk kanë përmbajtje. Table, empty cells, hide. Okej, okay, po e provojmë këtë me një shembull. Po e marë copy cut, 09, tables, html, tables, table, të rë herë 2, të dë herë 2, nëse si jam të abim, kjo duhet me na boqa tabelën që ka e patëm. Ok, këtu s'kemi përmbajtje. Po i themi table empty cells show, ndërsa qelit të dët let can border 2 pixel solid orange let themi, edhe let të ken një padding prej të pikselave në çdo anë. Let's shohim tash se çka do të ndodh. Ja ku e kemi. Po e rris pak. Me zoom. E shohim që e kemi prezant këtë qeli. Në momentin që un i them empty cells hide, e shohim që kjo qeli humb. Në çfarë raste është e mirë kjo? Po supozojmë që e kemi një table me le themi të re reshta edhe me nga ta zonë të re kolona, njëshi, dyshi, të reshi, ta zonë milk, bread, eggs, hajtë kështu diqka, ku ishte dolari, ja kështu, dhe le të themi ku ta di hajt. Shto. Edhe një tjetër të dë call span 2, edhe një të dë le të themi totali sa është 5-6 si duket është. E jakshu. Këtë e komentojmë edhe kemi një tabelë kështu. Këtë padingun mund të kem 5 piksel edhe kështu, kjo mund tjetë 1 piksel edhe tjetra mund tjetë do me thonë si ishte border. Vetëm një sekund. E harova si ishte. Të shonë në libër. Si ishte ajo border collapse. Border collapse. Collapse. Ja kështu. Edhe gjithashtu mund të them border spacing 0. Bak. Kjo momentin që i tham border collapse duhet t'i largoj këto border, po për shkak të këti padingut nuk duhet t'jetë, margina këto nuk duhet t'ken, vetëm pak të shojmë pëse është kështu. Okej,
Unë kam bo gabim, e kam vendos këtë brenda të dës, ja tash është në regull. Edhe këtu e shohim që e kam këtë empty cell, empty cells hide. Mirë po, si duket, vetëm pak, ta shofa është që ajo që ka unë për supozoj që për janë të dukshme këto. Ta shohim pse nuk po në i largon. Call span 2. Pak, ta reguloj që ta pomjen pak, qëtu është idea, qëtu është product, qëtu është price, edhe qëtu mund të them th background color, let's say mi kjo kështu, edhe border mund tjetë një pixel solid, orange një qështë edhe solid, qështë edhe pjesa tjetër ja kështo. Vedem se tash nuk po di për çka, nuk po na i largon këtë the empty cells që i kemi thonë hide. Empty cells show, është by default. Empty cells hide, nuk di pse nuk na e largon këtë që e kemi këtu. Common si tjetë ajo, shkak se tash janë gjitë, ta provojmë. Po, dhe më thonë që ajo. Mirë po, nëse du me largu, ashtu dhe më thonë mësmeqen e dukshme, mund dhe me i thonë class hide, për shembol, edhe the hide, më i me posë border, zero. Jashtë. Qëto mundemi po këto? Që kjo është tabela pa e rritë, qëto me thonë në 100%. Qësh është zakonisht? Këto ishin për empty cells, do me thonë show edhe hide. Në momentin që i thanë border collapse, do me thonë nuk funksionon mo kjo empty cells. Ta është të shohim edhe border spacing. Border spacing është për vetë fjalla për na jep me kuptu që jep hapsir jashta, ja ta është shohim. Border, vetëm se kjo duhet vendoset në tabel. Border spacing 10 piksela. Pak. Ja, kështu. E kemi border spacing 10. Kur është një vlerë, e cakton gjdo anë, nëse i vendosit 2, 10 mbetet horizontalisht, nga 20 aplikohet vertikalisht, nëse e baj këtë 100, dhe shemni që është fjala për horizontalisht. Në me thonë, në momentin që i them border collapse, nuk po punoj i kanë as empty cells, as border spacing. Nuk është që e kom provune, ta shë po shë edhone do. Kështë që është mirë. Këto i provum, do me thonë border collapse i largon komplet hapsirat, border spacing përcakton hapsirën të rëmi këtyre, me një vlerë, vlenë për të gjitha andë, me dy vlera, njëra vlen për horizontalisht, tjetra vlen për vertikalisht, edhe other properties janë gjitha tjera, do me thonë letë themi të hën, po dëshiroj me pas font weight veç është bold, po letë themi text transform, letë themi uppercase, shojmë që është bold uppercase, po e largoj këtë, njërë që mos ja kështu, shohim që këto janë uppercase, këtu po i them border collapse, në botë kështu mirë, ja ta shohim,
Edhe të totali, për shembull, le të themi e kam një klas. Total, mund t'i them të total, edhe le të themi font size 24, mundeni me rrit sa doni. Nëse price eventualisht le të themi ka width ta zëm 100 piksel ose ma shumë ta baj, mënyrë që ta shihni. Këto pozicionohen by default majtas, mund t'i them të dëjat të jenë të pozicionuara text align center, e kështu me radhë, dhe me thonë vlej edhe tjerat properties edhe për këtë. Questions, a ka diçka me pyet dikush? A keni diçka me pyet, tregomni me koment ose falni? Okej, okay, me që nuk keni me pyet, atëre këtu e përfundojmë dhe shihemi bashk të mërkurën në njëjtin orar, do të thonë nga ora 6 deri në orën 20.